Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Gjyshja zbulon sekretin, pini qaj banane parës të të flini dhe do shpëtoni nga ky problem. Të gjithë kemi kaluar një periudhë kur nuk mund të flem mirë, përshkak të stresit dhe përshkak të jetës moderne, cilësia e gjumit mund të ndikohet negativisht. Pilulat e gjumit kanë efekte anësore të njohura si marramëndje, caps lock, dhimbje stomaku, vështirësi në fokusim, probleme me kujtesën dhe dëmtim të sistemit nervor qendror. Keni nevojë për një gjumë të mirë. Do të ndiheni më mirë nëse flini të paktën 8 orë gjumë çdo natë. Qaj me kanel dhe banane konsiderohet në mbar botën si një alternativë naturale për pa gjumësin dhe problemet e tjera të lidhura me gjumin. Kombinimi këtyre dy lëndëve ushqyës dhe rezulton në një trajtim të fuqishëm për lehtë e stresit duke për mirë suarë cilëstin e gjumit. Banania është një frut me shiet të shishme dhe të ëmbël dhe është një element kryesor në shumë dieta falë për mbajtjes të lartë të kaliumit dhe magnezit. Të dy mineralet lehtësojnë funksionet specifike trupore duke përfshirë, regullimin e presionit të gjakut dhe eliminimin e lëngjeve të tepërta. Të gjithë prej nesh kemi kaluar shumë ose disa net pa gjumë, të shqetësuar për orë të tëra që kalojnë nga dalj, që vrastare dhe mëndjen bredarake që nuk di të ndaloj. Pagjumësia është e keqe dhe ushqet nga depresioni, stresi dhe angthi. Si pas ekspertëve, pagjumësia mund të shkaktohet edhe nga disa medikamente, sidomos ato kunder dimbjeve ilaqet e zemrës dhe të tensionit të gjakut e të tjerë. Këto ilaqen zisi nevojen për të urinuar dhe angthin. Kura bimore kunder pa gjumësis ka shumë, por jo të gjitha funksionojnë. Qaj i bananes kunder pa gjumësis, kjo kur organike bën mrekullira për gjumin, bananjave veçanërisht lëkura e saj, është e pasur me kalium dhe magnez. Ky i fundit shmang që regullimet e gjumit dhe relakson muskujt. Magnezi është një nga mineralet më të mira për qëtësin e mëndjes. Qaj përgatitet në vetëm 10 minuta dhe mund të pihet për para gjumit. Për bërësit e qaj të bananes janë një banane, një qajnik, një majluge me kanel, Përgatitja e qaj të bananes Prini bishtin dhe majnë e bananes dhe vendosteni me gjithë lukur në ujtë të valuar. Lërëni të zdi për 10 minuta. Përdorni një, një kules dhe hidheni qaj në një filgjan. Nëse dëshironi mund të shtoni kanelën dhe tapini një orë për para gjumit. Nëse shqetësojni për shienë, nuk ka arsye sepse kë qaj në grot është i shishëm dhe qaj ka efekt që të suez. Shumë personat të cilët kanë që regullime me gjumin dhe kokën e astëke vendosin pas konsumimit të tabletave dhe preparateve të ndryshme të mjekësis industriale, tani nuk kanë më nevoj që të sënmojnë shëndetin e tyre me helme kur vjen puna të kënjë një përzirje naturale e cila garanton një gjumë të qetë edhe kur është fjala për përzirjen e qumshtit me mjaltë. Pagjumësia gjumësia mundet të shërojt për mes rrugëve naturale pa përdorur as një loj tablete. Qumështi dhe mjalti janë një ilaq hujnor kunder pa gjumsis. Një gotë qumësht të nëzete dhe mjalt është receta ideale kunder pagjumësisë, dhe nëse para gjumi ndjeni uri, më së miri do të ishte që të hani disa ushqime të cilat janë të pasura me karbohidrate, si që janë buka integrale, produkte nga mili, apo farëra të cilat mund t'i kombinoni me mirë Tune dhe jogurt Personat që lëngojnë nga qërgullimet e gjumit, do të duhe që gjatë gjithë kohës të fundit të ditës të shmangin djatrat e fort, peshkun e thatë, të kriposur apo të konservuar, salamet, mishin e thatë, lakrën e that, tranguj të konservuar, ullint, qokolatën dhe spinacin. Ushimet të përmëndra përmbajnë tiramin, molekula e cila stimulon lirimin e neropinefrinës, stimuluesin e trurit i cili në mba në zgjuar. Kafja dhe alkoli nuk është e nevojshme, as të përmënden. Në vënd të antidepresantëve dhe gjëra vendims për gjumë, Ndryshimi i kombinimit të ushqimit të koha e fondit, darka, do të ndikon të pozitivisht në kualitetin e gjumit. Borzdi loku dhe shere bela ndikojnë kritës tishtë ndryshën nga melmesat e tjera, dhe ka ndikim të but që të sues. Mandarina ju ndihmon për pa gjumësin. Shkencëtarët kanë përcaktuar format të ndryshme pa gjumësie duke filluar që nga problemet e gërhitjes të gëdhimbja e kyqeve dhe e kokos dhe ngërqet të shumëtave në pjesë të ndryshme të trupit. Të folurit në gjumë, Somnambulizmi i cili ndo njëherë këthehet edhe në rezik shumë të madhë për personi që e ka dhe deri të kështë me së mundje të zemrës. Redh 31% e njërzve, përfshirë këtu edhe dhe fëmi dhe adolescent mund të kenë më shumë se një që në të njëjtën ko dhe për më tepër mund të aketë edhe për shumë ne të reshtë, pra në formë kronike. Stresi, depresioni dhe sëmundjet janë shkacit krysore të cilat qojnë në pa gjumësi. Sëmundjet e ndryshme janë një tjetër shkaki mundë shumë dhe veçanërisht nëse ka dhimbja postiklet. Gjumi luan një rol kyç në njësër proces dhe shmetabolike. Sa kaq mungesa e ti, ka s'il pasoja të rënda shëndetsore duke rritur rezikun e prekjes nga sëmundjet e zemrës goditit në tru dhe diabet, por jo vetëm, pa gjumësia ka një ndikim negativ edhe në gjëndje shpirtërore, kujtesën, por edhe aktivitetet e tjera të përdiqme. Nëse keni ko që nuk mbyllë një sytë, edhe pse keni provuar teknika dhe receta nga më të ndryshme, kjo qaj është aji që ju nevojitet, Për bërësi të i kryesor janë lëkurat e mandarinës të cilat përdoren gjithashtu për problemet e sistemi tretës, stresin, ulqërën nga si dhe ulin, nivellet e larta të kolesterolit dhe glukozës në gjak. Ju nevojiten 500 ml uj, një lukë gjedhe kamomili grirë, disa gjethe shere bejle thatë, një lukë gjedhe mjallë dhe lëkura mjall mandarinash. Zdjeni të gjithë për bërstit bashk më pas filtrojni dhe shtoni mjaltin, i cili preferojë të jetë organik, pjeni një orë parës se të shtriheni. Kanel Kanela një e tashmë për përfitime shëndetsore, kryesisht edhe në përmjërstimin e gjumit. Shtoni një të katër të në qaj kanel në një gotë me qumër shtë ngrotë. Pjeni parës se të flini për të bërë një natë të qetë dhe një gjumë cilësorë. Qaj nga salata jeshile. Një nga mënyrat më të mira për të luftuar pa gjumstin është qaj i salatës jeshile. Ajo mund të shërbej edhe për të bërë një qaj të fuqishëm. Vetëm zdini disa gjete salate me pak uj dhe më pas kulloje një qajnë. Shtoni pak mjaltë për shije. Pieni këtë gotë qaj një orë para se si të flini. Mirë po parës të të provoni, këto receta të mjekësis alternative, ne ju sugjerojmë që të këshilojni më parë me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë qdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu, të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e pa të video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin të uaj në mënyrë që të informohen edhe shokët të uaj. Falemin derit!